Përshëndetje Mikesha dhe Nënataros, përshëndetje kudo që jeni, gëzuar ditën e verës, gëzuar. Uroj që kjo ditë e verës t'ju gjej sa më pozitiv, e gëzuar një pranverë të lumtur, por gjithashtu dhe me këtë hënë të plot, uroj që secila nga ju të manifestoj diçka që vërtet e dëshiron me zemër. Këtu kam 2 pako letra. Në këto 2 pako letra dua të zgjidhni grupin tuaj, grupi 1 që ka Tigrajs, gurin e mbrojtjes, dhe grupi 2 ka Rose Quartz, gurin e dashurisë. Ka ardhur kohë e dashurisë, me pak fjalë, por dhe të mbrojmë veten tonë nga energjitë negative që kudo kanë filluar, që po dëgjojmë dhe në përlajme, po dëgjoj dhe në rrjetet sociale, po dëgjoj dhe në punën time, që kanë filluar shumë kohët e fundit duke bërë keq. Unë do t'u jepja një këshill. Me veten tuaj duhet të mbani disa gjëra. Është kripa, nuk them që të mbani 2-3 kokra krip të trasha, kripa e detit, ajo që është e vendit ton, që është e trash. Ne në kohën tonë i thoshim kripa e baktive, sepse u aidhnin baktis. Është diçka e pastër që të mbron, kripa 1. Mund të bësh një flet dafine mbrojtje, ta shkruash aty, mbrojtje, dhe ta mbash në portofolin tënd, një flet dafin. Të kesh gurin e mbrojtjes dhe Tigrajs është shumë i mirë, por mund të kesh dhe një hudhër duke shkruar aty mbrojtje. Domethënë që larg syrit të keq dhe mbroj energjinë time. Përse po a tregoj këto, sepse shumica nga nënat që tregojnë, unë do t'u thosha edhe diçka tjetër, që gjërat fëmijët tuaj mos i hidhni në rrjetet sociale. Fëmijët janë të tut, janë diçka e shenjtë, janë diçka që është gjëja jote me të çmuar, është fëmia, familja është gjëja me të çmuar. Do t'ju lutesha që të bëni kujdes, sepse negativiteti i personave nuk godet tek ty, po godet tek fëmia jote. Dhe kujdes me karmat që bëni, sepse çdo lot që mund të hedhë një femër, kushdo lloj qoftë ajo, ai lot kthehet në karmë për ty. Prandaj bëni kujdes dhe çfarë të thoni. Bëni kujdes dhe çfarë lëshonin nga goja juaj në rrjetet sociale, sepse janë bërë disa femra që e kanë kaluar atë komunikimin e një mashkulli. Bëni kujdes, këvrisni me fjalë. Kaq kisha për ju të gjithë. Por mbi të gjitha, uroj që kjo hënë e plot t'u gjej sa më pozitiv. Zgjidh grupin tënd. Grupin e parë, Tigrajs, grupi 2, Rose Quartz. Ju përshëndes në Netarua.